Me çu lumtëria në këtë jetë, me beqen lumtëri, s'ka kërkun, ato le ta harrojnë dikush që me më kallzu. Përpara për tashën, shpi pa gjak, pa tym, s'ka. Najherë pa, mund me konë lash, mund me konë nervoz, mund me konë pa më parasysh. Diçka mund me të ndodhë. Ama, shti për kështu me pak e kanë, shti nuk ka nevojë shumë me shku në detaja, pse sot qove, s'du, e në konflikti, shembull, do të thonë, për një minutë konflikti edhe, është se tani, kur të shkojmë i tregu prindit, shumica e rasteve, ajo përkrah. Atë unë nuk ndikon ajo, atë unë nuk i thamë, unë nuk du, unë du me pas ftyrën qelë ku të ve. Jo më kritiku aty, sa ki mundësien, jo edhe me të rrokë për para, me të kushtohet më herët, me që ti të jep një qikë dikon për qatë burrë nuk e jep, për këtë komandën aty kushtohet më herët me komandu. Po të me pas respekt, të me pas respekt, me respektu. Vjerën, këtë, që shkon, që shkon traditat e tona, në s'mujmë me ndru, për hatër kërkona. Nështë është e zashme, është s'po thomë, është s'po hinë atë parë mënyrë, më kanë, me siguri femna është ma zërë femna, është sa zërë, se që e një për para, nuk i ka ato stresat, nuk i ka çfarë gjali, atë çfarë vjerri, atë çfarë, për shumicën e rasteve ki që i një këtë. Ai nuk ka stres, po du me thomë në janë, nuk e pëlqy vetë, e merr vetë, i një njerëz. Ama mirë që vigjojnë vetë tash. Po, njëra nanë është mirë, njëra nanë nuk më pëlqejën, nuk po qëndron. Vetë pe gjejnë, vetë Lidhja s'po qëndron sa do të. Që ato e problemi? Se shumë me pak, nuk ka shumë me ba për ndarje me ba. Sa të thamë se përpara kanë ba ndarje, kanë ba, i ka mënyra ka pas përcaktume, nuk shti s'ka, shti për kur që hiq. Sa edhe pse s'më marrë kafën, shembull, po them s'më marrë kafën edhe që s'du më. Ti si njeri për mua dhe mund me thonë që ashtu. Ku më një, se sa është e vërtetë që ti. Nuk e di, edhe ka ndodhur që të raste. Është kështu janë ka dhe njerëz që qëllohen dhe që në jetë mirë se pa ma parasysh ti në herë në jetë pa pas në farë muhabeti që... A i nuti në herë me gru? Ka pas vaki që sho, ka pas në herë, po më e kom mbajt nervozën ma shumë vete, edhe kësha nervoz jem, dalja, ka mujt, ka mujt edhe me folë në herë, s'po tham që jem kanë bash, taman jem rujt mos me më një ka ndodhë. Qysh u pajtojshe? Pa të ishme, s'ka pas nevojë kërkush, ja gruja kanë ma tolerancë se unë, shti me fol, shti me pas vetë mund s'kisha fol, po gruja më ka fol tani, edhe ajo është që më ka bo pak në edukim, po du me thonë pak, që pak jem konë në ku jemi dhënu, fort s'kom pas qafe, me të bo muhabet me atë njeri, hiq, e të gjithë, unë kom pas grujën që shemë edhe në prindë, në kenë më ka shty, do të me respektu këto, do të me ba këto, do të me ba këto, do të me ba këto, kanë herë në e nisa vetën si nervoz, aty që pse po më thotë ashtu, pse po më thotë ashtu, e gruja, mu, shumë e rastet, aja më ka qitë pak në shen të Japonit, me një fjalë. Po do me thonë, ka pas të po thonë, të masanej kam llogaritë, në këtë në vasoj në, ose të shasë vetëm, mo, se qysha, mo, kërë më isha masanej të një mirë, ka, tani, pa mirë, kish këse, është, ishke plus në favorin tem, ishke respekt, respekt ndaj dikuj, pa më prasu, ndesh prindit, ndesh të ujt, ajo është, unë e marsha me të mirë, ose nuk e marsha që me thonë, po mëson për keq diçka. E kom për të mirë, për të mirë ndaj me më konë. Po, konë, edhe kanë shumë e sjellshme, sidomos po për gruan time po folë, kanë shumë e sjellshme, kanë njeri, unë kurse kom pa një minut me pushu. Ka pas qef emër me pas. Jo ka pas qef, po edhe ka pas. Ka pas sot edhe për pastërti mos të folme. Pastërti u kanë edhe është. A i nimoj që të në sen, ose a i nimon që ta është diçka? Me ta thënë drejtën fillim jo. Pse? Pse, shti po do me ta prosi pak. Më punon në Zvicër, punosh me do Afrikan. E më bëj ke, tha, a di shumë, tha të na, a shyshbe. Tha, ku të idhnosh, tha me grujën, tha, kur s'do me pas në shpi, tha, veç e morë mi, tha, sahanin, e thënë sahana, që thënë ju? Sahanën e pjatës, për me thonë. E marrë ke tha, ta gjuj ke mas dhe ta thej, ke tha, a e dike që do të me shku? Se me të po, the ke të një më grujës. Na unë, the ke ku, ku më pas ka dek gjali, po thash na pas mi prej edhe në pje juve, mëra thash me zotit bekof. Edhe që është të ndodhe, ti i thash, edhe me edhe interesante, ti kur tha ashtu, mhm. thash edhe të na, me të po, Torë po kanë me të pa dikush, po ku, ku grujës për një Amerika, ku, ku më kë, a sa s'ka, s'ka ka ma, s'ka më kë. Po e, kur është? Gabimi ma i madh aty është. Që, që, që kanë përdorur atë fjalën ja marr. Ja marr se s'ka më ja thonë një fjalë të keqe diku në më thonë. Ajo është pa arsye, ku, pa ku far arsyetimi. Ajo është, ajo është dobësi e madhe, se nuk është dobësi, pse të i bësh grues, grues pse? Të nëse ndodh grue, çat grue ma, ku të plakësh, ka pasoja. Smuhet, nëpër mjek, fëmija stacion, nëpër mjek, dush me qu vetë, nuk është e gjallë, në koftë i dek njeri, atëherë, që të kush më njërë. A nëse je gjallë, pasojat e merr qaj, qaj person që, që e ka qatë njeri. Ka me hecë, tani ki më shëtit nëpër mjek. Nëse më shëtit, me dalë me hangër në restorant, një darkë ose një drekë, ki me shko nëpër spitale, nëpër mjeke, ki me hecë tani me, me mjeku. Se nuk i, nuk i, nuk ka, nuk i ka në rëndësi vetit, sa do me thonë, gruja. Është i ka dhe njerëz, të dikush me thonë, thotë farë, thotë kur, thotë në, më thotë se një më i grujës, po, po i secili e ka trunin e vet. Trunin e vet. Për mu, për mu, mu nuk është, për mu, o të të minimum. E të dikush nuk dikon, ajo është e drejta gjithkuj. Çka i kishe thonë rinisë diçka? A i kishe lanë një porosi për ta? Rinijës, rinia, shërë janë ma të, nuk i mojnë, isha thonë një farë, një farë mënyre punën kur ta bajnë, si përpara, kur kanë organizimin kur kanë bajnë. E lanë, gjithë herë e lanë të mramin në moment, për me arrit diçkon. Pa më parasysh, a ki me ma vajazhu, a ki me bo, nëjë pa më parasysh, e prit mramin minut. Do të përgatitet me bo, se kur, kur përgatitet njeri për për lajme kam fjalë, po jep lajme do të me siguri e përgatitet, se s'mund ti me dal. Po. E përgatit nuk i bojnë, të të rritë do pak ma shumë me punu, pak ma shumë me punu do të, se ka puna pak ma, ma të dobët. Por, po foli shumica, se ka njerëz që punojnë, që ti s'muj me thonë, sa, sa është tërë populli punojnë, ama ma tepër me punu, me shkollu, sidomos shkolla sefte, shkollimin, ai që i ka mend, ai që s'i ka mend, ai shty, po t'i ha, shkolla në radhë parë. Edukata, se edhe shkollë s'e kryn, që s'e ki edukatën, as shkollën s'e ka vëlla. Unë s'e besoj. Shti edukatën nam, s'kom ra, s'kom pas, s'kom pas rast. A do me thonë, shti me kritiku një të ri, s'muj me kritiku kur s'kom pas rast. Të shafolin njerëz, njerëz, e merr një me rezerva, ato se në merr të me dikon, ka ma diçka shka, shka s'o kanë në atë aspekt, ama është unë ma tepër nuk kisha thonë me punu, respekt ndaj familjes, ndaj, pa më parasysh të komshiut, të ketëve. Shumë faleminderit. Faleminderit për juve dhe ju uroj emisionin e juve të ishi sa më të mirë.